Bordi nuk është shfuqizuar. Vendimi i gjykatës kushtetuese ka rëzuar vetëm një fjali të aktit normativ të qeverisë që ngre bordin e karburanteve. Dhe fjalia që është rëzuar si pas gjykatës, pasi është e papajtushme me kushtetutën, me fjalë të thjeshta është ajo pikë e ligjit që i jep të drejt bordit që ta shkri vetë veten. Pra, në aktin normativ të qeverisë, në pikën 2 të nenit 21-10, thuhet që gjendja e jashtëzakonshme dhe funksionimi i bordit përfundon kur e vendos vetë bordi. Gjykata kushtetuese ka thënë që nuk mund të jetë bordi ai që të vendos për mbylljen e vetes vet, pra për shkrirjen e vetes vet, sepse kjo nuk është në përputhje me kushtetutën. Kurse pjesa tjetër e aktit normativ ngelet në fuqi, ashtu si kurse ngelet në fuqi edhe bordi i karburanteve. Që do të thotë që gjykata ka bërë një loj fjalesh, gjykata kushtetuese ka bërë një loj fjalesh dhe ja ka lënë topin, ja ka kaluar topin për të vendosur për shkrirjen apo mbylljen e bordit qeverisë. Por ne e dim që gjatë gjithë kësaj kohe, qeveria e ka patur këtë, po themi, tagër, sepse nëse do të donte qeveria, sigurisht që do ta kishte mbyllur bordin. Por qeveria nuk ka dashur dhe e ka mbajtur. Dhe ajo që bëri gjykata dje është në një farë mënyre edhe një dhunim i precedentit gjyqësor, pasi për një çështje identike, pra për bordin e ushqimeve, u shpre në një tjetër mënyrë, tha që ky bord është antikushtetues dhe duhet të rrëzohet.